Zoti Hoxhaj, ju si e pat këtë deklarat të sot me të presidentit Macron? Ka diçka për të shqetsuar? A ju shqetson? Sa i takon liberalizimit të vizave për shqiptarët e Kosovës? Për te asaj se sa shqetsohemi apo nuk shqetsohemi, mendoj që do duhet ta shtrojmë drejt dhe duhur. Dhe nëse shtrojmë drejt dhe duhur, është që Macron e tha qartë, dhe tha qartë në konferencë për shtyp, por mandej e korrigjoi qëndrimin e tij. Dhe unë mendoj që këtu nuk do duhet që të krijojmë një situatë e cila ishte përkthimi jo i duhur, e u humbëm në përkthim, po tha qartë, po zyra ti nga Parisi e korrigjoi qëndrimin e tij. Kjo është situata parë që duhet ta kemi parasysh. Okay. Së dyti, edhe para disa javësh, para disa muajsh, kur është mbajt konferenca ambasadorëve francez, nëse zgaboj në fund të gushtit në Paris, në minutën e tretë në fjalimin e tij si president i Francës para kurit diplomatik, para ambasadorëve të tij francez, ai është kërcënuar po ashtu me gjuhën e njëjtë që do t'i pëzulloj vizat edhe për Kosovën edhe për Serbinë. Nëse bëne vetëm një kërkim të vogël në Google, kjo mund të dihet. Për më shumë, unë me disa kolegë deputet kemi qenë në Paris pas kësaj deklarate, dhe në atë kohë është thënë që është pasi një kërcënim në raport me Kosovën dhe Serbinë, pas të ndodhur 24 shtatori dhe akti agresioni mbi Kosovën, para se të dështon takimi i 14 shtatorit, dhe sot, po ashtu gjuha ti, ka qenë gjuhë e kërcënimit. Unë kam qenë për 15 vite në qeveri, në natyrisht një konferencë të shtypit, mund me ndodhë që të ketë përkëthim jo të duhur, mund me ndodhë që bëhen gabime edhe të saktuara, por e tha qartë, por është shumë mirë se e korrigjojnë një qëndrim të tillë.